Jemi live në show më të veçantë, aty ku flitet lirshëm. Gjendë, kur po thu qatë pjesën e funit, veç po presë kur dalë një i madhë, 2 metra për para, boks, bam, tërtë. Falënderit shumë, bende shumë falënderit. Mes të dashur të Radio Televizionit Kosovës dhe emisionit Fërçlirë, na po takohemi prapë këtë të shtunë, si çdo të shtunë tjetër, drejt për drejt në Radio Televizionit Kosovës, ora është 4-7 minuta. Kemi pak vonesë, po kur jemi live, drejt për drejt, kuptohet që ka edhe vonesa, edhe ngarkesa, me rëndësi është që projekti në fund me dalë mirë. Është shumë interesant që çdo ditë, ej, sot kish pas tërmet, më nxes. Kur kanë orë, kam mërmandë, që ka së fyra si kish metë. Lecë që kur kanë orë, si kish metë fyra, që ka që, po kur i panë mysafert, edhe ma hisim me të fyra. Rezisori me qatje, shkumbini hupi dikon, e doni të njisti sfolke heqë, unë e meta, i mshela sytë, kështo që shpesej që edhe jo këni më knas me mësafer. Urno kjela? Rezisori bëdhet për mu falçlirë se nuk është të ikshyrë bashkë shortja emisionin, bravo. Qfar shto si ka bo kjela sët i ka thonë grusë s'ka emisionësët, edhe ka ro ka flajtë, bravo kjela, të lumët. Që unë e zdi me bukë, si sa në haforën, gjithë kalëzaj drejtë. Ej, na, jemi mësu, një metë tërmet kishë po sët, ishin tutë. Shumë njerëz të ishin tutë, për nuk ka përzi, tërmet, sa autobuzi, sa katastrofë, gjithë shka. Edhe virusi, korona, po edhe ishë një farë virusi sezonal, thënë. Zdija keni ndigju, apo? Ta shu përzi virusi sezonal me koronën njën të ushty njën me tjetin. Bravo. Gjithë dim që leqe në atrit, peshti edhe vetën të atë atrit, edhe pse në ashtas jam i ri, po edhe plaks jam. Në mos shtyër jam, për shambull. Krejt mirëm i me rjetët sociale, me Facebook, me Instagram, me shumë gjona. Sëtë për shambull, kam ftu në emision 4 persona, të cilët ja kushtojnë shumë kësaj rjetëve sociale. Instagramit, Facebookut, thuja ndoshta nëse jo 24, 22 orë, sigur të ja kushtojnë. Kur flajnë dy orë, që unë prapë tapë në Instagram. Njera është një vazë cila ka marrë një titull bukurie. Ajo vjen qëto ofër e kishë shpinë, ofër shutërzbarë, qëto ofër, në biletë është zdi pëse e mothë, ka mujtë marrë dhe me papuqe, po puna femnave, do të më mothë, më ndrejtë shtikla, në ikne jo se take. Edhe ajo është zhjerë në vitin 2020, Miss Grand Kosova. Leqë ishe bukur me po, po shumë simpatike, po dhe shumë e mirë me bisedu me te, shumë e afer, të kjesha, se prita kur të vjen kështë, kështë në sfoli me kërkan. Bendja e një gati, me qitë pushkë. Bravo. Kam knasin të aftoj këtu, afer me e, Frontina Goshi! Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Qa, përse, që është përbësjesh. Kamera, fokusaj e Frontinën. Qere, vesë të përbësjesh. Isa mirë. Bravo. Frontina, ti ishe këtu këshime njeve? Po, këto më bregjelet, banaj. Bravo. So ko të dashtë mi bo prej banesës apo shtëpis, dheri këto në Shutërzbar ku bo të emisioni folçtirë? Po, pa frizerka, pa grem pa këto. 3 minuta. 3 minuta? Po. Gjendës Morinës, gitaristit tonë, të dera mu konë, që tu? Në hymje, i vynë 20 minuta mu hullë dhe atje. Ti 3 minuta për shpizë të gatoshtë, bravo. Frontina, falënderit shumë që ke ardhë.
Faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi. Faleminderit shumë. Tash po i ftojmë edhe ata të tjerë me rëndë se me siguri ju të thonë hajde se zgjote shumë se po dojmë një edhe na. Patjetër. Është një person, një zotëri, i cili ja kushton kohën luftimit kundër lajmeve të rreme apo fake news që shnihet në botë. E besom një çudit kur ta shoh çfarë lajme zbulon. Tash ka do lojme mas 30 sekundave, veç ta që traptët është e vërtet ose është e rrame. Tëftoj me njerë. Mentor Hoxhaj! Mentor, mirësi erdhe. Mirësi u gjeta. A i bën krejtë sandet shpejt si lojme që i zbulën të rrëma apo jo? Jo, ka rase që duhet edhe ka dy ditë më marrë me një rast. Që për shumë u me kjela shpeshë dhe së një bujmë shpejt sandet, ka da ka da një bujmë. Mentor, falënderit shumë që ke orë. Knaci, falënderit shumë. Knaci është me të posë këtu në emisionin fërshtirë. Shumë falënderit. Falënderit për ftesën. Është një vajzë e cila një në opinion ka ekstrem shumë followersa, apo ndjekësa në Instagram. Zdi që shpiton me qitë foto në stopa, që ditëna. Po kur djenë këto na e pysim, pse qëtë foto qëtë shumë? Pse postan foto dhe zdi e kini po femët fotot matë mira i bojnë para pasyrës në WC. Trap? Zdi pse. Që ta shkemi më bisedu, krejtë. Vjen këtu në emisionin Fëlçlirë, Arbesa Mehmet Aliu. Falënderit Bendi. Arbesa, është e vërtetë që femrat fotot më të bukura mundon mi bë para pasqyrës në banjë? Po. Pse më re? Po çashtu e bëjmë zakonisht. Çashtu është një far stili. Po. Arbesa, shumë falënderit që ke gjetë kohë me ardhmë. Falënderit shumë. Është një blogere tjetër e cila vjen drejt për drejt këtu në emision nga qyteti i bukur i Mitrovicës. Është e bukur me pa, është vajzë shumë e mirë, edhe ajo ishte shumë komunikative. Edhe zeshkane, çu është e konga. Vjen këtu paralelisht në emisionin Fëlçlirë Valentina Fejza. Valentina, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. A je relaksuar më mirë? Knaqësi. Bravo. E mundeni me marrë me pi eko, me fladit shpirtin edhe fytin, se nështë ta kam në aromë e folë shumë. Ha? Që që kemi kopë këtë me një emi që? Së po mund është me qërë fëndina, pi thënë thajt. Okej. Okay. Mentor, që shpë duket me qenë në mesin e tre zonjushave të bukra? Eksperiencë interesante. Eksperiencë interesante, përste sa i menë që mje, s'po thu shumë mirë, për eksperiencë interesante, bravo. Që të mirë e ki lidhë, dhe të lumët. Frontina, qësh është, qëfar ndjesi është me qenë Miss Grand Kosova? Edhe për nësë pekan, shkort qëka është Miss Grand Kosova? Është ndjesi shumë e mirë, po është edhe një farë obligime, normal përgjithësi e madhe, për me përfaqësu vendin tënë, është për një me përgjithësi, po shpresoj komunu me përfaqësu mas mirët në Tajland. Në Tajland? Po. Miss Grand Kosova është eventi maj madhi paqës, do me thonë një ambasadore paqës e Kosovës. Bravo, të lumët. Kur ka më mojtë në Tajland përgjithëja Miss Grand? Ka pas më mbajtë me 25 të torë, po shkaku i pandemisë, edhe po kam pak probleme dhe shtetet tjera me fluturime, u shty data, po në 2020... Hej, pandemija i ka nolë dorës, ma t'jo s'ke nolë Miss Grand. Po, jo në shty krejt eventet, po besoj në 2020 po, do me thonë këta 2 mujt e fundit, do më bëhet. Mirë shumë. Arbesa, qësh është për një blogere, qësh e kalon ditën blogeria, për më nxjezit dhe i në ramje? Qësh e fillon ditën, Arbesa? Ditën... Asebra, se njerës njën si Asebra në Instagram. Një Instagram si Asebra. Mirë, e kaloj ditën zakonisht, si qona. Kur zgjohesh? Po, dhe si zgjona, po. Mas pari, veshna, buna gati, e bëj halakom garderobën kështë shumë, dhe sa
e gjej diçka për me vesh. Zakonisht na e bojmë rëmuj të në kohën. Po, për me zirë tesha. Një orë, po. Një orë? Një orë minimume. Unë e bukë me hongën një orë për tëj. E po na thema ti kina pak të këtë sen, se dhe për mu duk bukër, po. E hupim pak kohën për me dalë. Edhe bo një foto, vesh është bukur, këtë dhe bo foto. Një, po shumë foto. So foto i ke bo mas shumë ti me një potesha? Zakonisht i bëj 20-30 foto për me nëzirë një. 30 foto për me nëzirë një? Po. Wow. Unë e kur jë martu, si kom bo 30 foto për me nëzirë një. Në kumpire të kena kitë punë, se kena qëftë me qitë atë sënë matë miren, se nuk kena na kështu, dhe më thonë jetën për deshme, dojnë pak ma thjesh, për foto, bëjna diçka nëzirë i matë bukër. A jetën për deshme kështu kur dojnë, veshëm pak ma thjesht e ma ashtu. Nuk kena si në foto. So follower sa i ki në Instagram? Më duket 130 e diçka. 130 e diçka mi? Po, jam të e përdur tash edhe TikTokin. Edhe TikTok? Po, unë me ka hinë TikTok. Po, vish mentori ka thonë kujdes për TikTokut në do postimet vjeta. Nëse jo, mentori ka thonë për fëmijë. Më ka hecë shumë shpejt. Apo? TikTok më mirë. Sa shplasim edhe për TikTok me mentorin. Qa di mentori se di mirë. Valentina, që shi e kështë? Mirë. Bravo. Valentina, sa follower, sa po ndjek, sa i kënë Instagram? 57.000 e diçka e një qërë ndokët nëse s'ka bëj. 57.000 e diçka? Po. Pa më kur t'ju një deputet, thoi ku t'i kësha pas shka shfollower, sa i kësha bëhë deputet me njerë. Si kësha pas nevoja së të reklamë, mas kërgjejtë, bravo. Prevo. Që një mes kandidoni për deputetet? 57.000, 5% mi marë mentor. I kësha marë dëvota. Plus, kuota e gjinisë femërore, ha? Apo him gjysë për gjysë, më bëhë deputet. E përvojna. Qështë e kalën ditën, Valentina, me fotografia? Nëse nuk kam ndaj obligim tjetër pos fotove dhe me thonë tash edhe pandemi, sërë që pëdalë shumë, a diçka juve që në po kërkosh, ama nëse kam me bo ndaj photoshooting, ndaj foto, ndaj reklam, ndaj klip, ose diçka, që una me herët bo ndaj gotit të frizirë, ka të sanë më vishë. Qo është me kotë caktume për me bo foto? Me alarma. Me alarma, bravo, na me shku më pun për të bravo. Edhe me shku më bo e bukur pak, me ndi më vishë, më bo gotit, fotët, sot gotit. Kur ja ke njësë më marë me këtë punën e blogerës? Kërë jëmë konë shumë e vugën, ashtë anë klozë 10, i pata posë 10 këj, i pata bo 10.000, ma ndi pishë në pija të herë. Klozë 10? 15 i konë posë më duket, ma ndi... E tashë të në klozë, je? Ta shu duf me konë fakultet vitin e 3, po se konë vazhdu fakultetin, konë pauzu. Okej. A më prej qatërshet, e konë po që është të dhejtë Instagrami, konë dhejtë me fëtë, ma ndi konë vazhdu vështë. A përfitoni diçka materialisht për Instagramit? Po, baja ge. Unë e pu për vete. A ti po? Unë e bëjsh... A fiton prej Instagramit, apo prej kompanime ndryshme që paguin për me... Jo, prej Instagramit, jo. Materialisht, po mënej lek me fitu. Nësi, bëj dikujna, naj foqës, reklamë, ose naj photoshooting, a diska për... Po, qëtë, a mo jo kështët prej Instagramit, jo. A prej Instagramit s'për fiton i kushë? Jo. Ko mundësi, mund është me bo, a mo... Mund është me bo, a? Mund është me bo. Shumica e bojnë. Okej, mentor, qësh... So, në Kosovë, a ka njerë që përfitojnë prej Instagramit apo prej Facebookut? Po, do duhet kishtë realishtu, ne me këtë kam posturë ndoshta para 3 apo 4 viteve shumë shpejt. Ilustroni, falë mentor, ilustroni pamjet me pamjet e mentorit, që ka postën mentor Hoxha dhe masandeja dhe Gjënushave, po? Do dhëtë nga viti 2016, ku kam qenë për e të parë në Google dhe Facebook, kam parë dhe kam posturë në pastaj që shumë shpejt do të kemi edhe profesioni si YouTuber apo blogere. Në vendet të ndryshme, ku ka një audiencë me të ma dhe kjo është vetëm bo profesion, ku dhe të YouTuberat me të mdhaj profitojnë me miliona gjatë viteve, gjatë mbranda vitit, ndoshta me milion mbranda një viti. Dhe në Republikën e Kosovës është mirë që kemi tentativa për të fituar apo për të materializuar. Unë e kuptoj shumë mirë dhe thotë që është mjaftë rëndësishme në këtë drejtim, që për blogere, që për profesionin e misit, që për fotomodele, që është rëndësishme pamja, është të rëndësishme fotoja dhe ndoshta jo 20-30, po duhet të bëhen me qindra foto për të marrur atë momentin e rëndësishme për të transmituar mesazhin e duhur. Kjo varet edhe prej fotografistit, po edhe profesionit i cili del para fotos. Është të vërtet edhe ta themi si në komedi që me këto selfie po i dim banjat të çdo kuj, nga se në çdo duke bërë foto shumë. Po unë kisha inkurajuar që të vazhdojnë në këtë drejtim, është mirë që të tentojnë që të bëjnë dhe shera, ndodhët mënyra e fitimit, si që e përmendi Zënjusha në fjallë, është një ndër mënyrat,
por tentativat për të bërë para përmes Instagramit është mënyrë shumë e mirë. Ndoshta është pak e kufizuar në Republikën e Kosovës, duhet të tentojmë të gjithë ata të cilët dëshojnë të mirën me këtë aktivitet të synojnë tregun barkomtar apo edhe të dalin jashtë tregut të Kosovës, do thotë edhe pse ne mjaft të shfrytëzojmë gjuhën angleze, po prapë mbetemi brenda kuvive të Kosovës apo brenda kuvive kombëtar. Tentativa për të tejkaluar këto kufi, këto bariera do të mundësonte që gjithë këta persona, që gjitha këto zonjusha, zotri, të kenë mundësi dhe në të ardhmen e afërt dhe të fitojnë, jo vetëm të fitojnë, por edhe të jetojnë nga kjo profesion. Po. Kela, nëse ka mundësi të lutë në dhe njerë postimin e mentorit që ka bo për TikTok, po du me komentu diçka. A ka mundësi, Kela? Oke, okay, kur ti e gati? Oke. Okay. Ta shë shojmë, unë jëmë të e pavis, ta shojmë edhe shikust. Kështu, mentor, teke me 25 shtator, ke shkru kështu, të dashër prindër, janë shënuar viktimat e para tër e të rinjve nga TikTok Challenge. Sfidat në rjetin social TikTok. Është shumë e rëndësishme të bisedoni dhe jeni pranë fëmijëve tuaj. Dhe të inkurajoni që të mos marrin pjesë në sfidat organizuara në rjetet sociale. A mundesh me shpjegu për ata që për shembull nuk e kanë kuptuar tani si mesazhin tënd, me shpjegu çka nën kupton me TikTok Challenge apo sfida tjera të organizuara në rjetet sociale? Për të ilustruar ndoshta më lehtë, ka qenë para shumë viteve ka qenë një challenge edhe në Facebook ku njerëzit kemi parë me kofa me akull edhe kanë sfiduar njëri tjetrin, në pastaj sfida fundit me foto bardhëzi, gjersa në TikTok kemi pasur viktimat e para për sfidat të ndryshme për të përdorë në mënyrë enorme barna të ndryshme, apo kemi pasur edhe sfida në Instagram, dhe thotë të cilat kanë sfiduar njerëzit, fëmijet njëri tjetrin për të bërë gjërat të cilat ndoshta të kisha pasur dëshirë të përmendi një emision, por janë sfida mjaft të rrezikshme. Unë kam të thënë dhe po shfrytëzoj këtë moment që prindrit duhet të bisedojnë me fëmijët, sidomos nga mosha 14 deri në 16, është mjaft e lëndueshme kjo moshë. Ndoshta të fermet pak më herët, ndoshta nga mosha 12 vjeçare, që të bisedojnë me ta dhe të mos marrin pjesë në çfarë do sfide e cila do të rrezikonte shëndetin e tyre. A kishte qenë mirë fëmijë deri në moshën 16 vjeçare bile mos më përdor hiç TikTok? Unë nuk jam dashamirës i kufizimit të shfrytëzimit të rrjeteve sociale. Kjo do të thotë sikur të kemi momentalisht shumë ndeshje dhe vdekje në komunikacion, po, dhe të themi mos të vozitim, jo. Duhet të vozisim, duhet të ulim shpejtësinë, duhet të vendosim policët në rrugë, duhet të vendosim atë kufizimin. Do të rrjetet sociale më i përdor ashtu si duhet. Jo vetëm rrjetet sociale, nëse më lejoni ta vazhdoj edhe një hap me tutje, kërkoj ndjesë që do të shumë serioz në këtë drejtim, por atë që e përmend edhe më herët, ne duhet në total, rrjetet sociale dhe teknologjia informative, nga mjeti ku ne kemi konsumuar, ku ne kemi shikuar video, kemi luajtur, të shëndrojmë në një met të edukimit dhe të përfitimit, si që janë duke tentuar të bojnë këto zinjushat e ndërruar. Dhe dhe kjo është ndërimi, kjo është sfiqe të cilën ne si që qikë, në total duhet të tentojmë të bëjmë. Teknologjinë informative, hapsirën kibernetike ta shfrytëzojmë jo vetëm për të shikuar dhe për të luajtur, por për të edukuar dhe për të fituar. Ky është ndryshimi i madh të cilën ne si shoqëri duhet ta bëjmë, të tjerët vetëm janë duke e bërë dhe ne duhet të tentojmë të jemi në hap me kohën. Nëse do të jemi përpara me kohën, atëherë do të kemi mundësi ndoshta të ofrojmë shërbime të tjerëve dhe jo vetëm të jemi konsumues të shërbimeve. Shumë mirë. Vajza, më lut diçka. A mundeni këti keni telefonat për para. Arbesa, këtë telefonin? Okej. Okay. A mundeni me hy live në Instagramat e juj? Që tash? Po problem. Edhe kemi me lonë, ora është kështo. Bendi, challenge. Po, challenge. Ora është 4:28 minuta. Apo? Po, 4:28 minuta. Dere në ora 4:35 minuta, me lonë një live stream në profilet e juja, edhe në 4:35 me ndalë, edhe me pa kush sa view sa ka bo. A bërë? Pasvordi internetit këtu? Prej një ishit dhe rinte, që Iliriona është të gjithashme, që apo dënë pasvord, apo dënë me dojnë me rendi, kënë Iliriona të dojnë me rendi, krejtë, bravo Iliriona. Përëndet. A jeni gati? Po, deri sa ju hini live stream,
Gjens Leka, këngëtari jon, bendi Folçlir, kanë me na iknu një kongë shumë bukur, garant që kanë përzirë një kongë bukur. Edhe kemi me pa sa po him live stream. A jeni gati? Po. A e keni shkru ku gjindëni momentalisht? Jo. Shkrujeni? A e marrin vesh, okej, okay, se di që shkan live streamin në Facebook, në Instagram, falj. Sa tha me lun? Leni, derin 4:35. Kur të kryet në e kalzan, a o po? A, dhe ku do një vendosti? Edhe, une, po, a keni lëshu këtë jeri live, a? Po, okay. Qëtash, jena. Endi gjojmë Gencin, Benin, Folçlir, edhe këthejemi pas pak këtu me mysafirët e mi. Kishin shkua, u shërova, thash se kam harru, u martova, me një tjetër, gjithë mira, zotimi ka qu, unë mendova se po më bojnë sy, kur të bash pa pritur atë di. Ishe ti që të kam harru, s'kam besu. Për një qasë mra, filloj të mra, me ty isha hynë gjyna. Pas ke qene fshehur diku në shpi, se pas kam di. Sheshi, zotin fali, fëmi dhe fan. Ska me ndua, kur për ty u, dhe nga qasti, kur ty të bashka. Unë me ndova se pa më bëjnë sy, kur të bash pa pritur atë di. Ishe ti që të kam harru, s'kam besu. Për një qasë e mra, filloj të mëra, me ty isha hynë gjyna. Pas ke qene fsheur, diku në shpi, se pas kam di. Onë se shpresa, dhe se fundi. Okej. Okay. Ej, sa interesant. A di që ka ndodhë? Arbese që ka nërë në live streami. Po. Valioni garanti, shu të zbarit e ka nërë. Ja ka nërë internetin. Okej, okay, tash do me thonë Arbese të tunal live streami, ja? Jo, që tash hina. Që tash hine? Okej, okay, pe vazhdojmë edhe 5 minuta, na vazhdojmë bisedën. E nole tash. E nole? E nole e shove. Vendase. Okej. Okay. Tu kanon live streamin. Po, e dën, ka problem me që unë të ndrejsi mikrofonin, s'ka problem, se doni është atje në zonën me mikrofona. Ok, fam derit. Që shto pelojmë? S'kom bën. Në regull, je? Ok. Me tërë shumë interesant kjo puna live streamit. Ha? Po, rekomendohet që ko pas kohë të jesh në live stream, po 10 sekundet e para duhet të tërheqësh vëmendjen e shikuese, për ndryshe s'do të jenë me ty. Çdo të jenë. Çdo të jenë me ty. 10 sekundat e parë janë mjaft të rëndësishme. Do të nëse arrin të marrësh vëmendjen e tyre, do të jenë së bashku me ty. Mbas 10 sekundave, tom. Do të thotë shumica videove janë 10 sekundat e para. Mirë është që përpara se një live me lajmë njerëzit që janë live, me tregu okay. Për çka do të bëhet fjalë, të tregosh si çka do të ketë në video, të mos okay. I thuash në fundin të videos, do të tentosh të mbash sa më gjatë në Instagram. Nëse mirëni do thotë me
social media marketing dhe do të shërni që të keni reklama mranda video të juja. Këto video duhet të jenë minimum 3 minuta e 50 sekunda. Minimumi. Nëse të shërni të bëni reklama, reklama duhet të jenë një më të gjatë asë sa 15 sekunda. Po. Po dhe në televizion, realisht, nuk praktikot bile ma shumë se 25 sekunda. Nuk ka efekt reklama. Arbesa, ty dështojnë live stream, ja? Nuk dështojnë, ose rjetje. A jetë ashtë në regull në rjetë? Jo. Si në regull? E që më bo të ashtë Arbesa? Mi nërë fmi për shkollës e në atë, që më bo? Kemë që bojmë. A hime dhe njerë? Hime dhe njerë, problemë. Edhe njerë imë. Okej. A që kësë vitë, tash e krytët, po hime dhe njerë live stream. A bënë prej fillimit po. Shkokoj Arbesës që t'jemi ferë. A bënë edhe vazhdojmë na, e që shta interesant, trijat, pap. Qërë e kamerman, mësoni? U s'ko kanë kamerman këtu. Dhe që në 25 po. 3, 2, 1, hiri live stream. Bravo. Edhe tash vazhdojmë na bisedën. Ora është 4:34. A kem nëjë marketing nga diska shoku rezisor? Bona, e shtash po. Okej, po shkojmë me blok marketingut, edhe vajzat të e në live stream, edhe këthejme prap në studia. Shkojmë me marketing. Okej, u rikthyem pas marketingut të studio me 4 mysafirët e mi. Është Frontina, mentorje, Asebra dhe Valentina. Marun me live streama, Asebrës për inalet interneti, ko paskoje. Unë dalë prapa? Jo, së ndalë, veç është të po më rrenë. Që është të po rrena? Sa i bone? Asnja, ku me bo? Kusë po bënë, thuj? Jo, po, ku më bo. A po, a? Okej. A mujmë stash me këshyrë kur sa i ka bo? Po. A me nola atë qëtët live, se momentin... Hade live, lejën live, shështë, no? Jo, të nalët, këshyre të sajkët. A kur të nalët? Okej, hade kur të nalët. Shkojmë. Kamerman të me zisë po presin, me obo një befasi, mentar. Me siguri jënë të pritë këta. 650 veta. 650? Dhe i qëtash. Bravo. Dhe ke hek, tash. 117. 117, edhe? Në parë këm pasë në shumë. Arbesa... Jo, së është... Sjem të e parëvejs. Së po di sa i ki. E i ka. A mo qa qke? Që të pëtë e njështë... Sa i kota me herë të në kur folja me ty? Arbesa njështë në një. Po dhëtë Valent... Kjo... Iliriana. Okej, në rejdo. Njështë në një i ka rilë. Okej, bravo. A i bojmë edhe një svit, shpejt. Hajde. Me bo, na i kemë qëto një, dy, tre kamerman. A përbani me... Se cëla me njonin kamerman ka një foto, me postu edhe këshyrim dherin fund sa lojka cëla foto për merë, kush po merë foto më shumë. E ku me shti foto? Në Instagram. Me postu në Instagram? Po, me postu, në story. Në story, okej. A bon? A pranëni? Po, që story. Okej, vjen kamermani por, hajde. Veç në story muna me pa sa shikime e njësa lojka. Mirë, sa shikime. Ti rëja tje gjengesi i kibo do vjetë. Hajde. Rëja tje, s'ki nevojti. Ti rëja tje. Apo do me kamermona me të një? Vesh një ka një, se jetë transmitimi. Okej, banë edhe me njonin, a banë, nësë i dhe një. Me njonin, okej, që? E banë e para Frontina, e banë Asebra edhe Valentina. Pretë se mund tash nuk po më banë fatë. Ti tash vesh tjetë edhe një kongë, me bo dhe ti jetëse. A, ju këntu i life. Ti po borë star kismet. Okej, mentor, sa e të bo foto këta na muj me bisedu? Sigurisht, mu më punu najsa. Po, muj me punu najsa. Mentor, sa ja kushton, sa ko ja kushton ulumtimit të fake newsave? Sepse fake newsat realisht jenë të nga damtu këzja shumë. Jo vesh neve, po gjithë botën është problem global këj fake news, ta zojmë. Shumë shpesh e këm pa kur këm shku në shpe, nana eme ma ka dhonë një lajmë, që në start me njerë këm ditë që s'ko shonës me ndodhë, pa jo e ka akseptu që është qashtu. Sepse ka pa një lajmë dikën një portal, apo ku ta të jënë edhe ka mendu që është të. A të merë shumë kohë kjo, a je vetë apo jeni një grupë i njerëzve? Realisht një momentarisht jemi një grupë për 6 persona, të cilët kemi një hapsirë fizike, ku thamë hapsirë fizike kemi dhe thotë një zyre, kemi kryuar edhe hapsirën kibernetike të nevojshme, kemi faqin e dedikuar, kemi webin e dedikuar për këtë qështje, dhe thotë për verifikimin e lajme. Verifikimin e lajme, respektivisht fake news, është temë relativisht të rejë, po themë temë relativisht të rejë, kjo ka është bërë mjaftë të rëndësishme dhe në rrjetet sociale që nga e zgjedhjes presidentit Trump, që tani kemi zgjedhje të radhës,
që nga e kohë. Ka marrë hov? Atër ka marrë hov për shkak se ndikimit të medjave, respektivisht të rrjeteve sociale, social media. Media klasike, si ka qenë, do dhe të shpëndarë e lajmit, ka qenë gjerë me tani, do dhe gjerë viteve të fundit, ka qenë personi, media, qytetarët. Do të ka qenë ndarja, do të ka qenë... Ma verifikimi ka qenë ma... Quhet po, edhe verifikimi, po flasë për shpërndarje lëngë, do të quhet shpërndarje vertikale e lajmit. Tani e kemi shpërndarjen horizontale, si shpërndarje horizontale. Momentalisht, po shpozëm, shemull konkret, këto zënjusha duke në shpërndarje lajme, mund të postojnë, dhe postimi tyre mund të shpërndarjet me qindra mija e herë. Kjo është shpërndarje horizontale e lajmit, dhe shpërndarje horizontale e lajmit, do të është shumë e vështirë e kontrollueshme. Do të thotë njerëzit vetëm bojnë copy-paste and share, pra ata në vazhdimësi po themi copy-paste and share është nëna fake newsit. Jo vetëm tek shpërndarja horizontale, ne po flasim. Nëna fake newsit është. Nëna fake newsit. Baba pushim. Baba është personi i cili ka krijuar. Aha, domethënë baba ka krijuar, nëna është të punu. Nëna duke punuar. Ideja është do të thotë se e tani edhe mediat e kemi këtë sfidë. Edhe mediat, nëse një media çet një fake news, ose është rra prej e fake newsit, do të kemi. Të gjitha bëjnë copy-paste and share. Ku të bëjmë ne verifikimin e lajmë, shohim që në momentin e parë që gjejmë një lajmë e cili është i pasakt, do të nuk është i vërtet, ne bëjmë pastaj kërkimin e dytë, shohim sa media kanë shpëndarë. Minimalisht në 4 media, më pastaj shkon 9, 10, 12 e tjera, do të cilat e kanë shpëndarë lajmë. Varet në këtë drejtim cila nga media. Nëse është njërën dhe media të mdhaja, dëmi është shumë e madhë. Nëse është në këtë rast edhe njërë prej agjencive të lajmeve që është Kosovo Press, Kosovo Info, apo Ekonomia Online, më staroj si të rëndësisha. Nëse njërë prej këtëre agjencive të lajmeve bën një lajmë të gabueshëm po quaj, atëherë dëmi është jashtëzakonisht i madh. Në këtë drejtim edhe ne jemi duke tentuar që të japim kontributin tonë në identifikimin dhe largimin e këtyre lajmeve. Ideja e luftimit të lajmeve të rrejshme nuk është e ditës së sotme, nuk është e këtij viti. Unë kam hudhur këtë ide në media ku kam qenë mysafir disa herë në paratetorit, do thotë të vitit të kaluar, 2019, ku kam ofruar, nga se kam biseduar paraprakisht me rrjetet social Facebook për të larguar lajmet të rrejshme, kemi qenë të gatshëm që lajmet të rrejshme gjatë fushatës elektorale, ti largojmë, kam dalë mërë projekti denë, nuk kemi pasë mbështetje, kam lënë. Edhe një qashti po më interesën shumë. Pse është problem personat publik në Kosovë për me bo verifikimin e një profili të tyre në Facebook, apo një faqe të caktuar? Se shumë kom pasë pyetje për njerëzve bile gjatë të viti, të kolegëve të mi, aktorë, këngëtarë e tjerë, që tojnë është shumë problem na me bo verifikim, me dalë e ti ku i kaltër. Ku kemi biseduar me Facebookin, po flasim këtu tani me 6 apo 7 vite, pra 6-7 vite s'ka pasë po thuj se 0-1-2 kanë qenë të verifikuar. Kemi spjeguar, këmë të spjeguar realisht profesorëzit Facebook, se shiko 200.000 njerëz në Kosovë, jenë se ku thonë 200 milion në shtetë bashkuarët Amerikës. Kanë të tuar të tregojnë ndryshimi që është do të dhe imbakt në të cilin e ka sa i përket njëmit. Në pas taj në krimin e politikave, se në fillim kanë qenë politikat e ngurta në Amerikë, nëse si ki pozëm 1 milion followers, nuk i ki 1 milion personat të cilet pëlqenjë, nuk e mundur që të bërët verifikimi. Verifikimet bëhen, po them, dy mënyra klasike. Mënyra parë, nëse keni personi cili shije që keni ndikim në rrjetet sociale, dhe të keni shumë followers, atëra e shkon mënyra automatike. Kjo mënyra automatike mund të reflektoj që edhe personat e gabuar të bëhen të verifikuara. Kemi pasur rastin e Melida Kelmendit, një faqe fake e cila është hapur në emër të saj dhe pastaj e ka mbyllur atë faqe. Okay, po. Kjo është ka disa vite. Dhe kjo është e mënyra tjetër? Mënyra tjetër është që të jeni person ndikim. Okay. Dhe unë jam verifikuar diku, s'kam pasur 1000 diçka Francë, s'kam pasur më shumë. Do të personat me ndikim, nëse jeni quhet Nobel person, personat fiznik, personat VIP, do të thjesht një person i cili public person, një person i cili impakti yt është i mirë dhe pozitiv në hapësirën ku jetoni dhe punoni. Në këtë drejtim kam ndihmuar shumë persona dhe edhe kolegë të juaj të fushës, gazetar, media, VIP që të bëhet qoftë verifikimi, qoftë dhe problemet e cilët i kanë pasur. Sepse mendoj se nëse zbot verifikimin i personit publik, atëherë mundet më u kishë përdor shumë lehtë
emri ati personi në lojmet. Tani po thëmë këtu publikisht, nëse ndonjëri person o publik ka fake probleme, fake profile, dhe është vërtet publik, le të lajmërohet dhe do të ndihmoj. Bravo. Pa pagesë. Mentori është njëri prej personave, pju tregoj, kam dëgjuar që është njëri prej personave 24 orësh, është i gatshëm mi u ndihmu njerëzve sa i përket aspektit kibernetik, apo? Vërtet. Lumt. Na përbojmë stash lojen me Pep, ku sa interesant është ta. Pipin është t'ingoj dhe lëshkon tap, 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 tap. So, sekunda i kemi, kela? 50, apo? Okej. Okay. E fillojmë mas pari me frontinën edhe me mentorin. A bon? Ekipi i parë. Mentor, a po rrini jo këtu, frontinën pesojmë atje, për janë byllim sytë edhe në bastë të asoj se çka ju i tregoni, a me shku në majta djafta ku, atër kjo vjen edhe duhet më orë derit të caku me fut pipin në gotë edhe me pi ujë. Okay. Krejt ujën këmë kjo? Jo, s'ki nevoj me pi krejt ujën. Okay. Jo. Okay, apo qoni, Iliriana të lutëm, ma bjerë, mi bjerë pipat, ma e për njërvis njënin pip, faninderit, edhe këto mi janë bjullë sytë. Mentor, urla ty të lutëm që shtore, po, hajde, frontina, mosë të të dorën e letë e kam, ku zhës është. T-minus 50 seconds. A mund të shumë mojtë, Anita? Tash do nga më kujdes, mës me ta prish grimin realisht. Ha? Që sa djali mirim. A jetu po? Po, jo, a i ka. Për një me a? Jo, jo. Si jetu po? Jo, nuk jem të pa. Jo të kështë po të jo, nuk kështë pas probleme i Lirionës, si këmë thonë verifikoje. Jo, jo, nuk jem të pa. Okej. Okay. Kela, a jemi gati? Tre. Po, falë pipin, falë që urdo pipin. Tre. Dë, një. Dizhaja mentorin që ka pëtët. Drejt. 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 Këtheu djathas. Edhe pakës, drejt, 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 nga daltash. Drejt, edhe pakës, edhe dy hopën. Një, edhe i gjysopi, mirë është. Ta, s'ka me bo? A, këm drejt me prek? Jo, jo, s'ki drejt me prek, dhe. Okej. T-minus 50 seconds. Një dhe do, një. Bravo. Nuk po bojmë pipa, si jem të pivive... Bojmë, bojmë, veç do t'minus 40 seconds. A pive pak ujtë? Po. So mi a boa deti si dojë, të përga pivin. Okej, okay, bravo, t'jumë. A fitu? T-minus 30 seconds. Kela, sa sekunda? Për sa sekunda ka kryvë frontina? 23 sekunda, bravo. T-minus 20 seconds. Po, shë zotin shumë njërë. Okej, gati rekord, ta është vazhdojmë. Me Asebrën edhe me Valentinën. 10, 9, okay. 8. Të ndjekim. A vendoset cila pimbyllë një sytë? Vendosa. Kosh pimbyllë sytë? Ti. Sta qërpek po. Jo që qëja tjene, se... Opa, më falë. Asebra rinë qëto. Ullo si zoj ardhes. Atë edhe pak, edhe pak, edhe pak. Okay. Anita, më falë. Falë ndirit. Po, qëta është po cilin një dytë rjerë? Okay. Qërpikt? Po. Po t'jesin aty? Vesh pak, abën. Po, në regull oje? A jenë regull? Po. A jetu po? Mi afte. Ha? Mi ke bloku syt me qërpik. Ti kom bloku syt me? Qërpik. Me qërpik? Talo mu hik. Gjellem okay. Një më së të mbjerë. Spesht rëngaj shumë. Mërë pipin. Nalëve s'pak. Mo, mo, aso, ato se sile, a kemë. Ja, ja, mirë. A kemë frontilës dhe kemë sile. Ale, 3, 2, 1, vazhdo. T-minus 50 seconds. Ta ka morë menja që këmë e burë. Ta ka morë menja? Ju. Ndja ta. T-minus 40 seconds. Kërëzohë është atë kërëzohë, që anë mërë, që mësë është në më shpejtë që kërëzohë. Ajdo dhe pak më shpejtë. Ajdo më shpejtë. Apro pak... T-minus 30 seconds. Majtë, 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 majtë. Qa me botë është? A
Dhe dhe pipit. T-minus 20 seconds. Mendi, mendi. Kok e stu. Kok e akunet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kushonet? 1, 0. Ki thy rekord. Etash. A, që kena fitu? Ju keni fitu, kani bonus kartel të e petrol kompanis. Po, shkone edhe mushni naft me zbritje. Bravo. Ha, shumë mirë. Dhe kom kartelen. A keni, e ki kartelen e petrol bonusin ani, ta e për dhe një. Tash, si ta kryni emisionen, dini atje dhe jo marrin dona. A keni vetura gjithë? Jo. Jo, nuk e vetur. Oke, mund është mi adhon dikujt familjes. Ska problem, mi adhuru dhëratën. Frontina, ki vetur? Jo. Ski, edhe ti mosh me adhuru dikujt, mentor? Ke vetur, okej, okay, rekord. Kështu, kalzëmni, so ka qenë numri mëj madh i lajkave që i ke marrë në herë, Valentina? 7.000 7.000? Po. Për so ko? Po, nuk e di kështu sakta, po den për so ko, munen me u bo, amo... E di që një fëtë më duke të kom posë 7.000 lojka, amo në ashtë e kom fshi. E ki fshi? Po. Pse e ki fshi? Po në ashtë asë më pëlqen, që tash më ka pëlqy, atë është për të pëlqen, jo. Okej. Okay. Arbesa? Mas shumë ti? A vetëm njësa gram, edhe për... Njësa gram. Vetëm njësa gram? Njësa gram. Okej. Okay. 10.000. 10.000? 10.000. Bra. Ka ndodhë dhe mas shumë, po më varët. Okej. Okay. Frontina? 800 e diçka. Se nuk jom marrë shumë rjetës si sociale. Nuk jom konë, tash kur kom fillu mu marrë ma mirë me ma shumë e modelem, atëherë ja kom njësa dhe mu aktivizu okay. ma shumë rjetës sociale. Bentar, në një postim që keni bo, shambull, kjo është fake news, ose kujdes për e këti lojmi, sa so keni mujtë me marrë like? Edhe pse ju nuk përnani për like, arra, njështë cilin për shtetit. Këtë regaj një paralele. Nëse një lajmë fake i merë 2000 diçka lajka, unë i marrë i zetë. Demantimi. Demantimi, bravo. është interesant dhe të të qasja dhe ata të cilin shka të shojnë njerëzit. Për të që ditën të është apakës, po ledzu si ka dëshirë, nga dëshirë për të fituar, në njerë edhe mashtrohet, edhe din që po mashtrohet, po hinë atë pjesën e mashtrimi. Edhe përso shumë interesant, gjithmonë akuzat kur bëhen, marrin më shumë feedback prej publikut. E demanti gjithmonë merr feedback ekstrem të vogël. Gazetarët e thojnë është që lajmi është kryer marr një kaç me pupla, edhe ta shpërndash dhe pastaj të tentosh të mbledhësh puplat. Do të është e pamundur pothuajse, po në këtë drejtim ajo të cilën ne kemi bërë kujdes si po konsumoj shumë kohë ndoshta është që ne kemi larguar lajmet fake nga rrjeti social Facebook dhe i largojmë. Gjatë periudhës mars qershor kene larguar mbi 2000 lajme fake. Mbi 2000? 2000 lajme fake kena mbyllur mbi 300 faqe, mbi 300 faqe fake. Ndoshta mbranda ditës, kohët fundit kene mbyllur deri në 10 faqe mashtruesit të cilat kanë shpërndar lajme, po mashtruesit se përket ne kemi bërë djeni ullimtim dhe të më të shikoni diku kemi identifikuar 9 faqe mashtruese, diku 16 web faqe, 12 faqe më duket, 16 ads të cilat kanë qenë të fokusuar në mashtrimin e njerëzve për produkte shëndetësore, një ka qenë hemili, një ka qenë për bicikleta. Dhe thotë, qytetarët publikës Kosovës janë duke u targetuar mjaft me mashtrime, fokusi kohët fundit ka qenë njerëz zakonisht i madh mashtrime për të shitur produkte shëndetësore të cilat nuk ofrojnë kurfar dëbije, shfrydëroj asin të ju thëmë të gjithë atyre të cilat në janë duke na shikuar apo do të na shikojnë që mos të porosisin online produkte shëndetësore pa u konsultuar me mjekun apo farmacistin e tyre. Da, fandeshëm. Koha është tash që edhe 3-4 sekunda, po kjela? Edhe 3-4 sekunda shkojmë me lojme të orës 5. Juve frenderoj shumë që keni gjithë kohë me ardhë, e di që me bisedu me juve ndështë asë në delë edhe një avdit me bisedu, so kemi me bisedu, po shpesoj që ta komi prapë edhe në emisionet tjera. Sigurisht. Patjetër. Është nasi gjithmonë të jem prapë me ju. Faleminderit shumë, faleminderit. Shumë Valentina, Asebra, mentor edhe Frontina, shpresoj që takohemi për gjëra edhe të tjera, jo vetëm pse vetëm për blogjerë, ha. Çish bën kësin, po. Thuni po. Faleminderit shumë.
Mes të dashur, na tash përlidhëm me lajmet e orës 5. Pas lajmeve të orës 5, fillojmë me rubrikën 100% analizë e sakt. Tun studio me analistin ton. Qëndroni me RTK-n dhe me emisionin Falçlir. Kthehemi pas pak. Okej, u rikthyem në studio me analizën 100% sakt. Këto në studio me mua është njeri maj dishëm i këti vendi. Realisht ajo është maj dishmi edhe në gjithë ruzullin të kësorë. Kreti din, për analiza është numër një. Pjesën e parë s'ka mujtë me qenë këto, se ka qenë me një darsën me 5 veta. Analistë mirë se erdhe. Analistë. Tinton, tinton. Përshëndetje të ndëruar, shikues të ndëruar. Përshëndetje të ndëruar, shikues, më falni për këtë zë të qëtitë shumë timin, sepse nga një atë merë shqet dhe dalë një personaj krejtësisht tjetër nga vetja ime. Unë jam analisti i emisionit Folçlir, i të gjitha ngjarjeve që ndodhin në vendin tonë dhe më gjërë. Ju përshëndes juve në rend të parë, po ashtu dhe stafin realizues, e një falënderim të veçantë shkon edhe për Kitën, i cili më ka zgjedhur mua që të jem analist në këtë studio, sepse kam ndruar studio të ndryshme, por këtu ndihem shumë rehat, sikur në shtëpinë time. Në këtë javë jam marrur si gjithherë me të gjitha çështjet që ndodhin dhe kam zgjedhur disa analiza të thukta që ti bëj publike me ju dhe kështu që pa humbur shumë kohë do vazhdoj me foton e parë ku do të shpalosim edhe disa foto të tjera që kanë të bëjnë me kryesisht me javën e ajvarit dhe turshive. Bravo analist, falendej shumë për këto fjalë miradije apo sofie, si thon populli jon. Jashtëzakonshëm, këtë din kjo. S'ka punë që s'din. Kjo pjesë e emisionit kemi vendosë me i taku analizave të thukta, që shta edhe analisti jon i dashtun, për ngjarjet e javës, postimet Facebook, etj. Po më shkruaj njerëz, po thonë, pse nuk keni live stream në Facebook? Përbestis, nuk e di. Nuk e di pse s'jemi live Facebook. Shkruani RTK-s me siguri ajo japi një përgjigje. Nuk e di, sinqerisht nuk e di pse s'jemi live në Facebook. Me siguri që jemi, nuk besoj se s'jemi live në Facebook, se jam tu e kontrollu, po nuk se kam idenë, realisht. Kështu. Na kemi me komentu foto postimet njerëzve. Postimet që bëjnë interesante. E ju, pjo informoj që gjatë javës keni mundësi me dërgu video interesante, videot e juja që i realizoni në rrugë, në shpe, në gjithkon punë, ku do që jeni ndoni foto interesant, në numrin e telefonit në WhatsApp mundeni me i dërgu ton javën, në numrin e telefonit që regjia tash me siguri edhe e poston në ekran, kela plus 33 46 6-1-1, fali. Do të thotë, plus 33, 1-1-1-1-6-1-1. Apo kjellë? Okej. 1-1-6-1-1, 4-6. I dërgani videot edhe fotot interesantit gjatë javës. Na përshkojmë me komentu fotën e parë. E foton gjithmonë kur don analisti e komenton ky i pari. Kur s'don, s'komenton hiç, problemi i tij është. Okej, po shohim foton e parë. Bravo. Ku je të shku me ata speca o Jaran? Analist, a ke me thon diçka për këtë foto? Foto numër 1. Foto numër 1 shihet një pilot i acëruar, duke i thë një pasagjeri shqiptar, ku je tu shku me ata speca, o, Jaran? Ndërsa shqiptari me një qëtësi i thot, nuk kam me vete bombë atomike, por thjesht janë speca turshi, që po ti provosh ta knaqin loqkën e zemrës.
kështu vazhdo një debat me styre dhe me në fund pranon piloti që shqiptarit futet në aeroplan, ullet në uqsen e ti që ka në bilet dhe kështu që vazhdo në utimi, kur vjen koha ushqimit, shqiptarit bën kërkes që ta han një spec turshi dhe duke analizuar çështjen e lejojnë atë dhe të gjithë pasagerët të tjerë janë kurreshtarë që të provojnë të gjithë specat turshi dhe çfarë mendoni ka pasur edhe protesta në aeroplan që ky produkt të futet në menyn e ushqimit dhe janë detyruar që të gjithë aeroplanet që udhëtojnë në Gjermani dhe në Zvicër që të fuqin në menyn e tyre edhe speca turshi falë këti shqiptari dhe ja nga sot janë në menyn e aeroplaneve. Para mendoni qëfar arritje që një produkt tipik shqiptar të arri edhe në menyn e aeroplaneve me të njohur evropian. Ju faleminderit. I madhi analist. Ej, analizat që i bën të janë tjarëzakonshme, se di ka gjithë këto men të ujet, bravo, të lumët, e din të qka është analiza, edhe ndjekim fotën e dytë e komentojmë. Ua, box, Mili me Tomën. Ej, kjo ka qenë realisht, qërë, ndodhë gjithë konë, nuk është që na mu shqetsu qatë shumë, sepse jo veç të na ndodhin këto ndodhin edhe në vendet tjera, sepse po i shon njerë se po thojnë, ja, Vestena ndodhë, jo, s'ndodhë Vestena. Ndodhin gjarë dhe matë ronda në përmedjat botërore e vendet shumë zhvillume, ndodhin raje të mërshme. Kështu që Milit edhe Tomës, Milajm Zekës edhe Tom Gashit, ju dëshiroj shëndet, sukses, qetësi, me pi uj, edhe me u kuptu edhe mu marrë vesh si shok, mas me bo, sepse që fundit, dashnia është mbi të gjitha. Mili, Tom, dashnia është mbi të gjitha. Hajde shkojmë me tjetrën. Ta, çeta është tjetra. Çore. Për plasja me shpendametin dhe zonin, egzonin. Edhe çam kalon për shtypje më shumë te vendi ku thuhet kam pas fërkim. Çfarë fërkimi nuk pëdin kërkosh. Po edhe këta po mduket i kanë rrë pishman, jënë pajtu me njëherë, kështu që kryetar edhe e gëzën, ma një besi kini bodo vjetë edhe jeni vlazën, ja ki po që shtojnë, ma një besi shqiptar jeni me Superlioni, se vlazën jeni, ma një amoni o kom. Hajde shkoj me tjetërën. A, këngtarja shqiptare, bravo. Qërë tjetërin lajmë? Ej, kësi lojmë e ka në stop. Jo, rasisht i kemi zhjetë të lojmë. Këngtarja shqiptare, thot, shumë e dashur për publikun, Diona Fona, duket se nuk e di sa shonja i ka alfabeti gjuhës shqipe. 32 shonja ka mendu që i ka. Realisht, edhe nështë ta ka pritube, 36 një numëru, pëse me jësë milion 32, s'ka kur gjë. S'ka kur gjë t'kesja ty. 32. Fundit, ne kemi pa që ka shumë persona njoftun për publikun, me profesionin ndryshme që bëjnë gabime dhe shkrimore tjerë zakonshme. Edhe në menej, kur dikush bën gabime dhe shkrimore tjerë zakonshme, aja dhe nuk e din alfabetin 100% se hanë, na i shkrojnë aty këto. A dhe shkojnë me foton tjetër? Qëre, Kulleri ka thonë kështu, që atë shumë o ka i bërtet një kojshike burit vetë, prej tutës su qova dhonë, mi fshi dhomen. E tuta, s'ka me tutë. Kelja, atë bom vaki ty me ndizhu të i bërtit një kojshike burit vetë dhe mu quti me indresh. Me hi me fshi këtë dhomën komplet. Po, a? Drekën e ka po. Okej, okay, kjellat që o të bënë drekën. Gjusë natës që o shë janis me bënë drekën. Bravo. Që kemë për qenë kjellë që i vendost. Rap, i din sanet. A, dhe shkojmë me tjetërën? Tjetërën kjellja? Qërë, shumë interesant. Kjo ka do me thonje shumë të madhe. A, i thët që u lëdhë. Dhe mbolli këtë fidane, gjindet mbrapa. Ndërsa, njerëzit që marrin lavde, dalin të parët. Ajo të pa. Ajo mërë mërëja që kjo ndodhë gjithë kom botë, qëra i shkreti atje, o mytë të e mbil fidane, këta për para kanë dalë foto
si me qenë blogjere. Hyxhëm me bo foto. Shkojmë me tjetërn. Analist, a ki me dhonë diçka? A, s'ka familje me të bashkuar se familje... Në foto nr. 2 kam zgjedhur një fjalim mjaft rënqethëse ku thot s'ka familje me të bashkuar se familja që të maru ajvar. Kjo fjali është mjaft e thellë dhe emocionuese e po ashtu edhe ndjeshme, ku është shumë e vërtetë sepse ka qenë një javë e ajvarit dhe e turshive dhe kështu shihet që interesimi i shqiptarëve që të bëjnë ajvar ka qenë mjaft i madh, ku si pas analizave të bëra dhe statistika të regojnë që qyteti Suarekës prin në vendin e parë me pjesëmarrje rreth 13.8%, i ndjekur nga Rahoveci me 12.9%, po ashtu një befasi e si vjetë me është edhe Prishtina që është në vendin e tretë që nuk ka ndodhur në vitet e kaluara, për kësaj radhe janë angazhuar qytetarë të shumtë duke bërë që Prishtina të jetë në vendin e tretë sa i përket javës ajvarit dhe kështu që prinë me dikur rreth 19.9% e ndjekur nga shumë qytetet e tjera të mëdhavët e vogla të Republikës sonë duke shpresuar që të arrisin ekonomin e këti vendi. Lumja jonon së të ka bua në rrisë, kajtë pëtë dinë. A të shkojmë me tjetërën? Qërë thotë Samir, kujdes, kujdes të nga shqitësit mashtrues të druve. Mund t'i paguan i thotë 10 metra e të merë një veç, kjo në nënkuptan që veç 5 metra, 7 metra, 8 metra. E komenti i një qytetari thotë, mu garazha e druve të shpia një vjetë 20 metra, një vjetë 25 metra. Jam të dyshu të garazhat që pëllunë. Edhe ka mundësi që nuk është problemi të metrat e druve, po garazha herë ngushtohet e rëzgjanohet, si dihet. A të shkojmë e tjetër? Banketat thëtë në 2020-ën, pritja mysafirëve prej orës 20-20.30, hyre obliguar vetëm me karton të analizave. E bën kartonin analizave, në regullje me COVID, edhe shkojnë hynë darësëm. A të shkojmë e tjetër? Analista, ki diçka me thonë për cita, shumë interesant për mduket. Kemi një foto mjaft interesante ku një dasmorë kërcen me bojler në qafë. Si pas analizave, bojleri është i 80 litrave, nuk hargjon shumë energji elektrike, e vlon ujnë shumë shpejt. Shumë shpejt do të thotë dhe kështu që qytetari ka qenë mjaft i kënaqur dhe duke mos i besuar të tjeret, ka marrur bojlerin me vete që tua tregojë, po ashtu tregojë si pas burimeve të afërta se ky person është njoftuar me një vajzë aty në dasmë dhe ajo i ka anëshkaluar duke i thënë ik atje ore katunarë dhe ky nga nervoza ka marrur bojlerin dhe i ka thënë katunar, katunar, por bojlerin 80 litra. Ok, bojlerin 80 litra, marrë gjëm pak. Falindeje shumë, analisti jashtë zakon shumë, jetë të dua. E stash është koha me ndigju në Anita Ametin edhe bendin Fërçlir e mande i këthejemi me njerë këto edhe me garus ton të erzakonshëm të garës Company Agent. Anita, skena për ty. Thank you.
Kujtoj takime tonë në kodrat blerta, kur jemi besën janë i tjetri, se do t'jem zbashku për gjithmonë, e s'do të ndahemi për jetë. Kujtoj takime tonë në kodrat blerta, kur jemi besën janë i tjetri, se do t'jem zbashku për gjithmonë, e s'do të ndahemi për jetë. Kthehu prap, si angjëll qelia ke une, prapo e dashura ime, prapo dhe e janë gjirin tim. Oh, kthehu prap, si angjëll qelia, nëse ke më shirë, se do t'i dua, t'i dua, t'i dua, ato dy syçka t'i djalë falmi mua, se do t'i dua, t'i dua, t'i dua, për gjithmonë. Këthejmë studia me pjesën e Company Agent, me Eja, sot bukur jeni, ja. Qërë mëre? 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo. Ekipi kush, edhe ekipi bardh, pjesë mars, në Company Agent, gard të cilën e sponsorizan Petrol Company, e që jep mundësi këtyre trijeve, tre për këtyre që të punsohen në Petrol, në departamentin e shitjes dhe të marketingut, e tre të tjerë të fitojnë bursa. Këto është edhe përfaqësuesja e Petrol Company me mua. Përshëndetje Valentina, mirëserdhe. Përshëndetje Agent, përshëndetje të gjithëve. Ai shohim fillimisht rezultatet e javës të katërt. Me kënaqësi. Edhe pastaj kthehemi, komentojmë pak edhe diskutojmë sot po diskutojmë. Ti ndjekim shumë, a? Au bo. Ai në shliru. Çoni bani kanë një herë kështu, shlironi edhe vazhdojmë, a? Okej. Okay. Atë po ndjekim rezultatet edhe kthehemi këtu me diskutuar bashkë me Tinën. Me garusit tanë. Në rezultatet e javës së katërt. Ekipi i kuq. Behar Sinani, të antarësuar 81. Shitje 16.
totali pikëve 161. Mirjan Berisha, të antarësuar 68, shitje 10, totali pik 118. Nusret Avdiji, të antarësuar 120, shitje 14, totali pikëve 190. Rezultatet në total për ekipin e Koç, të antarësuar 269, shitje 40, totali pikëve 469. Ekipi i Bardh, Arlinda Nuha, të antarësuar 71, shitje 16, totali pikëve 151. Bind Luma, të antarësuar 14, shitje 23, totali pikëve 129. Donika Mehmeti, të antarësuar 54, shitje 15, totali pikëve 129. Rezultati i pikëve në total për ekipin e Bardh, të antarësuar 139, shitje 54, totali pikëve 409. Ekipi Kuq ka mbledhur gjithsej 469 pikë, ndërsa ekipi Bardh 409 pikë. Këto ishin rezultatet për javën e 4 të garës Company Agent. Okej, okay, ndjekëm rezultatet. Kela, nëse mundësh, lutna. Nëse mundësh, vetëm si pamje, fundin e rezultatit. Ekipi Kuq dhe ekipi i Bardh. Nëse ki mundësi. Teknikisht mundësh momentarisht, okej, okay, faleminderit shumë. Tina, mirën tu, ka ndryshime në pikët e garuzve, po më duket. Ko gjenë të lujtë, java për javës, ha? Po, ekipi Kuq që nga këtë javë, po më rejtë. Të ndjekim rezultatet e javës së gjendë. Edhe këtë javë që amra në sydhën vërë që Behari nuk qenë ka i pari, po një sreti. Dhe më thonë këta dy vazhdojnë. A do më thonë Behari edhe një sreti është të ushty kush po, është i pari? Po, herën e ka ljuku me ka qenë Behari, tash një sreti. I këmë dhonë për parësi, po. 469, do të thotë, në total është ekipi Kuq, edhe 409 është ekipi Bardh. Ko që diferencë është e madhe? A t'ja bëj një pytje për gjithë? Kështu pytje generale të gjithëve? Mundeni më përgjith gjithë, ose mundeni një me përfacu grupin? A? Kur të shkoni më prezentu të një klient, shkoni më prezentu, unë edhe Tina jemi klientët, edhe jo vini me bo prezentim produktit të petrol kompanisë. Cila është arma më e fortë që ju duoni me përdorë? Për me mbri me pas sukses të dy klientë. Qa me Armenia? Mas pari është solidarizimi që e dhënë petrol edhe për familje që ka nevoj, është edhe një plus shumë i madhë pëse njerës dënë me morë bonus kartelën, që është diçka më e madhe se zbrija që e japë 8 cent petrole. Është solidarizimi me njerës që ka nevoj. Së më kuptove, Bindi? Unë dhe Tina jemi blersit. Ju e një shitësit. Qka ju ban juve me pas një anë fort, fillimisht kur të vini me u prezentu të na dy, që me pas sukses puna juj? Seriositeti. Me konë sa ma serios. Bindi? Është spritja që... Mas pari është kualiteti derivateve. Cilësia. E dyta është zbritja që e ka ma e madhe në tregë, është krasimin me dalume, kompani tjera, unë shumë klienta kom pas që
Tina po do më ndërhy, Bindi? Bindi du mja bo ma tjesht. Gjithë shka po përmen që e vërtit është që petroli ka cilësi, seriozitet dhe gjitha. Po në qofë se dënë me e bind një klient që ka seriozitet, ka cilësi edhe tonat, hopi i parë që ti dush miron sy ati që ti për një me i ka kalëzot vërtetën, që a dush me bo? Qysh dush mu paraqitaj? Unë e përkallëzoj mas fori për veti që shu shkoj. Unë ma shumë këmë shkoj. Për veti se për mu, hejtë s'ki nevoj me të regu. Jo, pak ma gjërësisht e kopa. Unë ma shumë këmë shpërnda në kofe. Më dhe kallëzut drejten, në për kofe ku këmë shku, këmë shpërnda shumë. Por që është, Bindi, ke vendos me shku para Valentines me prezentu bonus kartinën? Qa shkanë në mendë, bismillah? Mas fori të pyt, a keni ku? Gjithë shka që më fillim... Jo, ty personalisht, për shanë, ty personalisht. Bindi, moment që abëm... Po, urdha behar. Momentin që jim dikone dhe prezentume... Kushe që lëmë përgjizje një merë 50 pik, ta dini? Momentin që në Mrama i thu përshëndetje, unë jam agjenti i Petrol Kompanis, shitev derivatër. Do më thonë, gjdo vend që kena përmen Petrol Kompani, do më thonë e kena posë dherën të hopëm dhe e në konë mirë prikë. Bravo. Logarit dhe një që unë jam një huj, komar dje, edhe Tina dhe jemi dy biznesmen kemi arë për jashtë, po dojmë hopë një firmë të dhe shënjohim kërken. Po. Zhdim, s'kemi informacion, zero informacion. Po ju e kini marrë vesh që ne kemi hopë një zyre. Edhe ju do një marrë të na mu prezentu për me në ofru produktin e Petrol Kompanisë. Qka duhet me bo, diçka duhet me bo ju, jënë dy gjana që duni mi bo për me qenë me pas për një merë rrugën hapën të na. Me lënë ta kjo në dhe prezentime. A dhe bëjmë kështo, kjo jobim ka pak sekunda ko dhe se cilit ka një përgjigjë shpet dhe shpet. Po, ja. Hane. Urna e para, Donika? Për me lënë... A ka nevoj edhe njerë me përsërit? Njerë edhe njerë përsërit ja fiti. Unë e Tina, jemi dy biznesmen. Pjotë tjersoj krejt. Kemi artë sëtë, Kosovë, po dojmë apë një kompani. Edhe dojmë e bashkëpunu me diken. Mirë po, ju e keni kuptu, jeni të artë e nanë zyre me në ofru produktet e petrolit. Qka do të me bo fillemesht për me nalion për shtyfje një vedove? I keni ka 5 sekonda, 2 përzizje mi dhonë. Një, 2, qka do të dy sande mi bo? Thjesht, shkot. Vëzhe që do të mja shpiku më një petrol kompani mas pari, qëfar kompani është. Mja shpiku si kompani qa për shambull që a bo ndima ose diqka dhe mja shpiku edhe produkte që im bojnë. Bindi? Shumë thjesht, si e na e një mirë, jemi petrol kompani edhe duna me alë bo një prezentin produktit. Alinda? Mendoj që me, pasi që petrol kompani është kompani shumë e një orë, besoj që cilësia e derivatëve që është... Nusrat? Unë mendoj që seriozitetin, një termin, cilësia dhe prezentimin, një qmimit që e ka matë volet që më dhe është... Shumë ofër je. Mirjan? Thjesht do të mja prezentu për bonus kartelën, dhe cila është shfrytëzohet. Behar? Unë mendoj që do të më konë so ma serios dhe ma i bëndshëm dhe cilësit e petrol kompanisë mja të rrë. Qysh? Me qmime më të vëleshme. Qmime të janë që i ka përcaktu kompania, si përcaktu një jo. Epi që e ka mbo që e ka lancu. Urna? Epi që e ka mbo për telefon. Epi është shumë i mirë, bravo i qofë Petrol Kompanis, tjetër diqka. Qka Allah, për të një orë me të zinë, një nazë. Okej, a ju tregojmë, a për ju tregojmë, Tina, qka është përgjizja që këtyne ju dohet për tardhën, edhe këtë gjitha tyne që në të nëndjek, qka janë dy gjana shumë kryesore, kur një agent apo një person që dënë me pas bashkëpunim me një kompani, çka duhet me bo kur të nisët me shkute dikush? Okej, okay, para se me do përgjigjen, unë apet për arsjetoj që fort mirë nuk e kanë kuptu pytjan. Po, normal. Edhe kështë që në shtau... Tina, po më rrët një nëzirë gjithë fyshë. Para se me shku me prezentu, unë i thash që para se me kur qo është bërë bismila, mas pari, vesh është bësh gati, edhe e ki gjdo her mendin që qysh mu dok sa ma zotni, ose sa ma zoj, edhe sa ma serios para klientit. Që kjo është e para, para qitja, do të veshja, fizike. Veshja të bënë me të regu kushi, e edhe para. Edhe e dyta, të jeshe bëndshën edhe i sigurët në prezentin. Qëto e në dy pika që mendoj që... Jo, të tash që jeshe më ofër. E përmende prezentimin, po prezentimin e produktit e përmende. Nëse, logaritemi, nëse unë kisha dalë në emision tash, kur krejt vishën bukur, unë me dalë me një parë pijama. Oshtë i njëti sen, kur të shkën një takim zyrtar, me shku me shorë, se ta zojnë.
edhe në start, ai person, atina nuk të beson, nuk jesë s'ka kur farë seriositeti aty, do të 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 dytë sende që janë spikrej tina që ju vlenë edhe për juve, po edhe për tjertë. Edhe çdo emision, edhe ju, edhe gjitha ata që na ndjekin, kanë me mësu shumë gjana tash e mas, saj për këtë shqitis edhe marketingut, apo tin? Po, pa tjetër. Kemi me qenë një loj mini kursi televiziv, për mjë të regu tjerve që urnani, punani edhe zhvilloni njëtë. Tina, që përta mërmenja që kanë me boj avë nashme? A jetu parashiku diska, unë e kam një parashikim, pës folim fund. Të lëmë sekret. A për lëmë sekret, ha? Jove në arshme, Tina, apo vendosim, po fillojmë me një këfis të vogën, mjë obo një të njërë vetëm me shkrim. Edhe, po e lëmë prej jove së arshme, e bojmë një këfis me dy pytje, nëse pajtoni edhe jo, normal, edhe kandidat, edhe kush e cëllon pytje një merë 50 pikë. O shumë mirë, ha? Kush e cëllon përzizin, realisht, pytjes. Qysh po kjeshin? Ta shprejtë sot janisin me ledzu, për zëtë qka. Ama s'ka me mshkru mund telefon, numërin tem se dini, po e gjeni e ndikon me mshkru me më thotë që a keni me pyt. Realisht në si bëj pytjet. Ta dini, pytjet si bëjën, si bëjën Astina. Oshtë një person shumë sekret, është të profil, mone. Oshtë një person shumë sekret që i bëjën pytjet. Api, pajtona, plotësisht, më mendoj, e vetëm që unë mendoj që sot du të një optik vina 50 pik. Du të me mund dikujt 50 pik. Po pa tjetër. A përpilojmë një pytje tjetër? E përpilojmë, kemi shumë pa ko, pe përpilojmë një pytje shpejt, Tina. Edhe përgjigjen shpejt, keni me dhonë. Urë në tin? Do një gjësë shumë përgjigjë me njerë. So pika i po, i ko Petrol Company? 28. 28, po dhe 32 me nëm pika. Arlind? 28. Tonika? 28. Nusrat? 32. Ska ndaj se jemi vazhdimisht të zhënu. Binde, binde është plëtsisht. Binde është plëtsisht. Binde është plëtsisht. Do të këtë jodh, binde i fitan me përgjigje 50 pik. Edhe, mësoni, ushtroni, bënëni sincert në treg, edhe tregoni vjetën që ju mundin me qenë pjesë e Petrol Kompanisë të almen. Edhe një dzani ka pak, se së dhjesë farë pyti ju bëjmë jove në ashme. Tina, falimderit shumë, që erdhe, falimderit, e që farë pyti interesant bona, së ta është halal të koftë. Ku të ronë në emre? Gjithë shka si lëtë rëthë Petrol Kompanisë. Lejo para se me përbyllë, e kam, do në pak sekunda, mi e u dritu klientëve të Petrol Kompanisë. Petroli dje e ka lancu aplikacionin më të ri mobil, i cili mundësën ka shumë mundësi me i po pagesat e tyre, zbritjet, kursimet, ofertat, gjithçka që i interesën një klienti ose një udhëtari për derivate. Kështë që me rastin e lancimet të aplikacionit, na kemi vendosë me bo një lloj dhurate, një zbritje, që është deri në 8 cent e gjysë për çdo klient, për çdo qytetar që ofrohet dhe hyn në pikat e Petrol Company, e ka mundësinë me përfitu 8 cent e gjysë zbritje. Zbritja vlen nga dje deri me datën 16 nëntor. Gjithë, dhe më thonë, pa dalem. Ju lumë, fandirë shumë Tina, shumë fandirë juve, fandirë Petrol, fandirë gjithë sponsorve, fandirë jeta cana i me ekipin e vetë që kujdeset për pamjen time dhe gjithë aty në që vinë këtu studio, fandirë të ekipit. Falënderit Bendi shumë, Anita falënderit. Na takohemi prapë të shtunën ardhshme në po të njëjtën kohë në ora 16:00 drejt për drejt. Bendi, tong tong, miropafshim të shtunën ardhshme.